Në Mexhi ku zhvillua festa e Trëndafilit, Musa qëndroi në alfeja e zhytur në kujtimet e saj, ndërsa Bloom, Brandon, Sky, Stella kaluan momente të këndshme gjatë një gare me motora. Riven, i mashtruar nga Trix, akuzon Bloom se ajo kishte shkaktuar aksidentin e tij, madje mendonte se ishte Darcy ajo që e shpëtoi. Takohemi voglushja ime. Ku ndodhem? Kë nuk është dimensioni i Magic? E di, për fat të keq nuk kemi shumë kohë. Ko? Për të bërë çfarë? Kush je ti? Un jam Daphne. Më të qo me vëmendje Bloom. Ti duhet të vish tek un. Po. Ti duhet të vish tek un. Eja tek un Bloom. Ti duhet të vish tek un. Eja Bloom. Eja Bloom. Po, ja ku jam. Po vi. Më prit! Ti e Flora, e gjeta? E ta mendoshi të njëa vetëm nga parfumi. Mos u tall Stella, kam ardhur këtu për Bloom. Po nuk e ngatru dhomën, ajo flet dhoma jote. Ajo po e bën përsëri, më kupton tani? Çfarë po bën? Çfarë po ndodh? Ja! Ja! Po tani? Më prishme, ajo është duke u transformuar në gjumë. Duhet të bëjmë diçka, thrasim dhe vajzat e tjera. Tekna ndoshta do na ndihmoj ose Musa, ose më mirë akoma zgjojmë kujdestare Griseldën apo më mirë drejtoresh Faragondën, ose ndoshta nuk duhet bëjmë asgjë, si në rastin e somnambulave që nuk duhen zgjuar. Qetësou pak, të lutem. Flora, Flora qetësou. Nëse bën kështu do më nxesh dhe mua. Pastaj do ngre zërin dhe rrezikoj të zgjoj Bloom. Stella, Flora, a më thoni se çfarë po ndodh këtu? Nuk ishte një makth. Ishte më shumë si ëndër apo diçka e tillë mendoj. Mundohu të më japësh detaje të tjera? Po nuk është e thjeshtë ta shpjegoj, por ishte diçka shumë reale se një ëndër. Projeksion plastiko-konjuktiv me rezonanca fiziko-kimike. Kishte një trajnë të ndej dhe pastaj pash një fytyrë. Ishte një grua shumë e bukur. Shfaqje psikoplazmatike theksuar niveli 26. Ej, Tekna, bolle ndërprerve me atë sendin. Mos u shqetëso, Muza, ajo ka filluar të më analizojë që kur nisa të shihja këto ëndra të çuditshme. Do ishe i gatshme të flije me elektroda të vendosura në ballë? Haroje, dhe herë tjetër mos guxo të hysh në dhomën time në mes të natës si çbëra sot. Sikur çbëra. Sonda ime magnetike do na tregoj nëse ishte një ëndër apo diçka tjetër. Ka dhe mundësi që të ketë qenë një mesazh psikomagjik. Do të thuash se ajo gruaja po mundohet të kontaktoj me mua? Nëpërmjet ëndrrës, sonda ime do krijoj një identikit të gruas në fjalë. Ka pavalët e tua të mendjes. Ja dhe rezultati. Ç'më thuaj, Nxan? Është pikërisht ajo, Tekna. Je një magjistare elektronikës. Preferoj të quaj vetën Nxan, por po e pranoj komplimentin. Tani që po e shoh mirë, jam e sigurt se e kam parë dhe diku tjetër. Po, sigurisht, tani më kujtohet. Ndodhi në sheshin qendror të Magic. E kam parë atje, por jo në mes të njerëzve, jo. Ajo ndodhej në fasadën e një pallati të madh dhe vetëm më shikonte. Është e qartë, ke probleme me tretjen. Nuk kisha ngrënë rëndje, Stella. Ne kam fjalën për studimin. Këto ditë jemi shumë të stresuara. Na u desh të kalonim shumë prova magjike. Dhe ti je një toksore, nuk e mësuar dhe në fund të çdo dite je shumë e lodhur. E ku do të dalësh? E thjesht, ke bërë një ëndër të çuditshme. Jo, jo, nuk ishte thjesht ëndër. E keni vënë re se Bloom bëri me Bum? Po na bën poezi apo sarkazm? Bum është zhurma që bën një tullumbace e fryr kur pëlqet ose një gënjeshtër shumë e madhe. Sa për informacion, unë nuk gënjej asnjëherë. Dhe tani jam e sigurt nëse më pari dëgjoja vetëm zërin e saj gruas. Por mbrëm e pash me të vërtet, po të them, po, e pash. Dhe do ta vërtetoj. Po pse bën kështu? Çfarë i thash unë? Do t'ja vërtetoj, do t'ja vërtetoj të gjithave. Mirë mëngjes, Bloom. Vazhdon me atë studimin mbi historinë e magjisë? Pak a shumë. Po kërkoj një libër, por në të vërtetë nuk di nga t'ja nis. Di vetëm një emër. Mirë atëherë. Hip tek libri i kërkimit pas atyre rafteve. Thirre dhe biblioteka do të ndihmoj. Biblioteka? Sigurisht. Lëviz. Biblioteka do të më ndihmoj? Daphne. Oh, pa shi që nga shpejt. Shumë më mirë se një kërkim në internet. Pa të shohim, Daphne, Daphne. Ah, ja ku qenka. Jo, nuk po kërkoj kuptimin e emrit, unë kërkoj një zanë që quhet Daphne. Një zanë me emrin Daphne.
Ej, sa shumë gjëra. Mund të jetë kjo Dafni. Njëra nga nëndnim fate magic. Zanat supreme që pas zhduke se dragojt përcaktuan fatin e dimensionit magjik dhe të botëve që përfshiheshin në të. Dafni, nimfa e magic! Ej, ej! Oh, qetësoni, qëndroni larg! Zonja për magia! E pa mundur, libra të rallë, porta e artë! Drejtoresh! Drejtoresh Faragonda! Mamo, libra të tjerë mbi Dafnin! E kuptova, e kuptova! Mjaft tani! Oh, duhet të shikoj sistemin e kërkimit në këtë bibliotekë. Qetësohu, qetësohu tani, gjithçka mbaron. Edhe porta e artë po hapi, po ti ndodhte gjë atyre vëllimeve, nuk do t'ja falja kur vetes. Libra të çmuar dhe të rrezikshëm, të shkruar nga magjistar të mëdhenj. Qetësohuni tani. A je mirë? Mendoj se po. Po shkëlqyshëm. Atëre shko dhe vazhdo kërkimin tënd. Faleminderit, zonj. Nimfa Dafni. Zonja Barbatea? Po, drejtoresh. Rregulloni gjithçka. Po, dhe pastaj mbyllni bibliotekën. Un tam. Dhe mos përdorni magjinë, duke parë që ndodhi nuk e dihet. Duhet të bëj gjithçka. Me dorë, zonja Barbatea, nuk ka problem, apo jo? Jo, zonjë. Un nuk thash asnjë gjë ofenduese. Un me Blum po bëja vetëm disa batuta të pafajshme. Po, të pafajshme ishin. Përse nuk mëson ndonjë gjë nga bimët e tua? Për shembull, si ta mbyllësh gojën? Nuk rrim me gojë të mbyllur, por mendojmë para se të flasim. Ndryshe nga një princesë që njohim ne. Mos ndërhy dhe ti, Musa, se ndryshe? Ndryshe? Ndryshe ndërhoj me një herë temën, kaq. Për shembull, mund të flasim për djemë. Është një temë që nuk më intereson. Duhet të studioj për nesër. Dhe tani ju lutem, kjo është dhoma ime. Mbyllë librin e metamorfozës. Na tregon ndonjë gjë. Le të flasim për çështjet e zemrës. Për shembull, Tekna skuqet sapo shetimi. Kush? Nuk është as pak e vërtet. Nuk ka qef Brandon, është e qartë, sa për mua dhe Sky e them vet. Sigurisht është shumë simpatik, por asgjë më shumë. Dhe tani mbetet Musa. Unë duhet të studioj. Zemër, a jas nuk ti hetë Bol tani. Stella. Qëtë o Flora, vetëm po e pyesja. Të thash një herë, që tem s'ma intereson. Mirë! Qetëso, po bëja vetëm shaka. Pastaj unë e di se Riven që prej festës e të rëndafilit intereson vetëm Darcy. Tek e fundit ti në fest nuk ishe. Nuk më intereson fare, fare, fare! Oh, po pse prap me ato fytyra ju? Çfarë thash? Stella! Po rriqet, Kiko. Ke të drejt. Shkojmë t'ja themi dhe të tjerave me njëherë. Dhe... Ah, po vjen Muza. Na erdhi si me porosi. Nuk ke për ta besuar kur, më ka ndodhur një gjë me të vërtet. Ej, Muza, ku shkon? Po çfarë ka ajo? O, jo, më falë, Blu, më falë. Nuk ka gjë gjëra që ndodhin. Jo, se kisha fjallën për tani, por për më parë, s'duhet të talja ashtu. E ku jam pak e ndjeshme. Duhet i kërkoj falje dhe Musës. E petë kalonte? Po, dhe më duk me të vërtet e zemruar. O, bo, bo, nga stacioni autobuzit. Shkoj. E ku shë kap ma të tani? A mund të di se që pëndodhë këtu? Unë s'po arri të bëja si gjë mirë sot. O, me të vërtet, thua? E po, i meritoj këto batuta. Shkojmë japim lajme vajzave. Jo keq flok të tua, mund si ke futur të shtrysja e frutave? Stella! Ndo njëherë Stella është me të vërtet e padurueshme. Mi ngre nervat me të vërtet. Ja se çfarë bën. Dhe tani që po e mendoj, më bën të flas edhe me vete. Po atje, çfarë ka? Ha? Shtrigat pas kanë dalë të gjitha për fest. Nuk është e mundur. Ai është Riven dhe qenë ka bashkë me Darcy. Atëherë Stella kishte të drejtë. Ti e me të vërtet një njeri veçantë, Riven. Sa keqë. Sa keq për çfarë? Sa keq që ti je i kufizuar. Talenti yt, ambicia jote, guximi yt, shkojnë me të vërtet dëm në burimin e kuq. Mund të ishe shumë më tepër. Nëse ti do ishe nga ana jon, mund të të bënim shumë më të fortë. Mm.
Pa vazhdo. Mjafton të dim që mund të besojmë tek ty. Të tjera do vinë vet pastaj. Ti je i sigurt për këtë? Ne nuk na pëlqejnë ato voglushat budallaqe që quhen Wings. Dhe as ata që shoqërohen me ato. Jemi dakord për këtë? Por që sot do rrim bashkë kur të duash. Të lidhur nga magjia. Ej, pashi kë kemi këtu, Storni. Njëra nga ato zanat. Më lini të qetë, vajza. Si jam në humor sot? Ndalo. Ku mendon se po shkon kukull? Po kthehem në Alfea. A jo, të pak të një po në thënë se përse po spionoje Darsin ton. Nuk po spionoje asnjë, e mbi të gjitha jo Darsin. Ai si e kupton dika që spionon, sepse është specialiteti i saj. Jam e sigur që po ndiqi e Riven, a? Je e marrosur pas ti. Më lërë të qetë. Budallashe mirë. E di, Riven a tha se nuk të përfil fare. More vesh, nuk intereson fare. Më qëlloj, më shpull, një shpull, më kupton? E pa besueshme, askush s'ka gëcuar të më godas mua, të dhëm? Sigurisht, budallaqe. Më vjen keq, Ajsi, nuk doja. Do ma paguash këtë zan. Ti, thërit të tjerat, duhet t'japim një mësim të mirë. Si e thërrisni veten tani? Wings, është një Wings. Skin të bësh? Po pra, Ajsi, çfarë ke? Ke nevoj për përforcime për të ndeshur me mua? Nuk dua të ndeshem, pukuroshe. Dua thjesht të t'jap një mësim magjik që ta mbash mend gjatë. Ej, vajza, shirë jashtë, të kënaqemi. Ajsi do t'jap një mësim të mirë një zane. Shkojmë! Ku po shkon, Lucy? Mos shko! Nuk arrim të kuptosh që këto sjellje janë absurde. Ajsi e ka pushtetin, Mirta. Nuk mund të mungoj, patjetër do më vire. Të lumt, Stella, bëre një punë shumë të mirë. Muzaiku dhe tjas nuk e di ka autobus ka marrë. Këtu është stacionat e buzët që shkon në Magic. Mjafton të marrim tjetrin që të shkojmë. Magic është një qytet i madh, ne nuk e dim në cilin stacion ka zbritur. Mos ka nevojë për një princ këtu, princesha? Hey. Nuk është nevoja të emocionosh aq shumë. E, ç'kemi tek na? Ç'kemi, Blum? Ju pam tek stacioni dhe menduam mos doni t'ju shoqëronim. E, ç'kemi, Brandon? Në fakt, keni ardhur tamam në kohën e durimit. Por, nuk është me ju? Ku ka shkuar? Pas asaj që ndodhi në festën e trëndafilit, ai nuk është më në grupin ton. Vendosi të transferoj në një skuadër tjetër specialistësh. Le të bëj si të doj. Ne duhet të gjejmë Muzën. Ajo ka shkuar në Magic dhe atëherë ngjituni se edhe ne andej po shkojmë. Na e tregoni gjithçka rrugës. E ke të kotë që ikën, Muza. Më lini të qetë. Qëve po presim ne? Le të fillojmë të argëtojmë. Tani mjaft, mjaft. Riven, të lutem më ndimo. Dhe përse duhet ta bëj? E gjeta! Po e ndjekin dhe po vrapon në një rrug të blokuar. Duhet të shkojmë sa më shpejt atje. Jo, e kam punën keq! Je në kurt, zan! Brandon, tregoj fort me mua, ne je i zoti. Po deshe të luftosh me mua, Riven, unë këtu jam. Çfar? Ah!
evolucionohet. Transformohemi! Faleminderit, princeska. Që është e fjallë, Musa? Rezisto, Tekna! Sa më pëlqen t'ju shoh të ngrirë! Jo! Ja! Patetike! Muza! Do të shtypë si një krimbë! Dalot! Komendon të shkashti! Kërkohu! Pse ndryshë? Qfar? Sigurisht, është ajo! E dia, është ajo! Por çfarë? Darcy! Shpejt! Ikim! Ikim që këtu! A kuptove gjë se çfarë po ndos këtu ti, Brandon? Nuk e kam fare idenë, Skaj. Lum! Brandon! Si ndihesh tani, Lum? Shumë më mirë, faleminderit. Nuk ishim dyshim për këta. Me këto për kujdesin. Stella, të lutem. Po ti, Musa, si e? Tani shkon gjithçka mirë. Po i afrohemi Alfeas, Brandon. Je sigur që ecën dot, Blum? Më duke shumë e zbet. Po, më mirë mos të na shohë njëri që po kthehemi me ju. Po, ndoshta është më mirë. Ka akoma një gjë që se kam kuptuar ende. A mund të di si arritë ti mundesh vetëm ato të treja? Mos më pyet fare se as vet nuk e di. E po, të pak të një gjë e mësova nga kjo ngjarje, vajza. E çfarë mësove, Musa? Që un kam gjithmonë të drejtë? Jo, që un mos të fus më hundët në një festë të shtrigave. Më rëkoll tani, por më pare pranove që unë kisha të drejtë mbi rive. Mbyllë tani,
Edhe po të jetë kështu, pasi e pashë se si u sol, për mua e humbi edhe atë pak bukurinë që kishte. Pastaj, mendoj se pas asaj që ndodhi sot, unë nuk do ta shoh më kur. Aha, atër po e pranon? Nuk thash këtë, nuk e thash, jo. Po, po, unë kisha të drejt. Kisha të drejt mbi ty, kisha të drejt edhe mbi Tekna, dhe kisha të drejt edhe mbi Blum. Të drejt mbi mua për çfarë? E po, mbi ty dhe... Asnjë tjetër, apo jo, Stella? Oh, pa tjetër, mendoj se boll kam folur për sot. Oh, jo, më duket se kam pësyer një thua. Se kuptova se përse na detyrove t'iknim. Më duhet ta përshëndesja arriven shumë shpejt. Duhet të bëjmë një mbledhje të jashtëzakonshme me njëherë. Për çfarë arsye? Vërtetova diçka që mendoja se ishte e pamundur mbi Blum. Here. Më falni, drejtoresh. Erdha vetëm t'ju thoja se mbarova se rregulluari bibliotekën. Mirë, zonja Barbatea, shumë mirë. Atëherë, në qoftë se nuk keni gjë tjetër? Po. Faktikisht kam diçka tjetër. Në qoftë se nxënësja Blum do të kërkonte disa informacione mbi nimfën Daphne, atëhere, këto informacione nuk duhet që të jepen, e qartë? Në episodin tjetër, në shkollë do të vazhdojnë provimet. Do të arrijë Blum të kaloj provën në dhomën e simulimeve të paladomit, por çka në mendje vajza Trix, edhe Kiko do të kaloj një moment të vështirë.